Ne shkulli e bën zani trash bën. Ty yllë limanit? Nuk e suj dot, pra më nuk e suj limanit. Po s'na vjen ashtu si vjen ty. Po suja. Yllë limanit. Po i saj bukur ishte i çuni, i saj lezeq, me si adhush i vockë. Yllë limanit. E na bëni kështu mua. No, na për ty s'ka hikë sheqerin. Pra, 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 pra. O, lëkum, lëkumim, hajde juj, papushim. Dy bëndin me sy të zi, unë me sy të ishim po s'ka gale. Tarana 5, po ti? Asgjë. Po ti? Tarana. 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 Po. Na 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 mari hoppa hoppa menga dale nan. Poni! Hoppa hoppa nena dale, kush mi bleu ato sandale? Sërës jatë ka shukë në sani, kështë ka shukë gjatë? Dhe të kamë. Që ti një shë shkullë Si, si ka e mendruar kakalecit? Kakalecina. Betriti, betriti. Jo, betriti, betriti pëlqen. Jo dhe letribula, nga trova. Nga trova, nga trova, fal, betrini, betrini. Betrinti, betrunti. Betrinti. Të që është në merë zemra. Ju merë zemra kësaj. Jam një omër, jam një omër. Jam një omër si shërbet. Qënë si unë më iske me gjithë. Me gjithë. Të e ka për parfum, parfumi i më në bërë. Ka në që s'ka bunonë. Skarit. Skarit që qërihim. Ta më më... Hej, gjenë shtaj e shkojnë! Ai perfumi, hajde lui, ta kursim, në na për, ty s'ka. Ma më bërë, në ndimamu, kria shumë. Në bërë, si bichë mu. Ma dhe ku me bërë në perfum, pasaj nona që qieri nga trova fare. Pa kursim. Dhe pa pushim shpa. Okej, pa kursim. Nuk i theksoj fjallë. U me mendë të më të muzikën e pinguinin dasën edhe. Ha, ha, ha.